Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu në farandrejmë lavdët dhe bekimet Muhammedi sallallahu alaihi sallallahu alaihi sallallahu. Alaihi. Të ndëruar, shifënë qëfar kriza është të reja, qëfar momente është pikëluese në asjelin zhvillimet e reja teknologjike, modernizmi dhe postmodernizmi. Dhe ne, kur hoqalarës, flasim kujdes besimit, kujdes edukatës, moralit, dalin të tjerë edhe luftojnë fen. Pse? Sa ata dhein këto situata të përsëriten, shtohen, Dhein që njerëzit bëjnë vetvrasje, të hudhen nga katet e lartë të ndërtesave. Ta mbysin veten me, do thot, ushqime helmuese ndryshme, pije helmuese ndryshme. Na jemi dëshmitar se kohën fundit është rrit pe lajmeve për shembull atë. Për shkak të TikTokit kemi dy vetvrasje në Shqipëri. Lajmë, lajmë i tjetër, reja vëdvritet pas i publikuan foto në redet sociale. Lajmë i tjetër, pas një postimin tiktok u fritet për vetë intervenonë në policia. Dhe thot, tash, këta në disa për rasteve që na i morëm nga interneti, mi të regu para jush. Që me të thonë, o vla, o djallë, o vojsë, interneti, redet sociale, TikTok-u nuk janë për shfrenim të epsheve, për degjenim moral. Nëse ka diku shpun, i shfrizon ato për shkencë dhe për biznes. Si janë metologi të reja, do më thonë, që ndimojnë edhe letësojnë procedurët e marjes e dituris dhe përhapës e dituris dhe zhvillimit e bizneseve. Ama, pse shumit se të rive dhe të reja i për të njoftohen me zveti, të vazhdojnë bisedat intime me zvete, të publikojnë foto intime me zvete, të shantazhojnë njëri tjetën pasaj me ato gjitha që ka Kjo nuk është për atë arsye kriju me kjo. Në fakt që shumica rasteve ose shumica të rive i përdorin për kësi gjëra. Edhe na i themi besimtar, o besimtar mbledhni mend, keni frikë Allahut dhe xhelal. Momentin që ti je vetëm në dhomën tonë, në qoshen tonë, nuk qef askosh prej prinderve, prej shokve, prej minqve, dje se Allahut qef. Dje se Allahut qef. Ati nuk mund të i kish. Je vetë para kompjuterit, je vetë para iPadit, je vetë para telefonit, ama me ty është Allahut. Me ty janë me lachet që i shkujnë punët që ti i banët. Të mirët edhe të këshijat. Andër kjo vet dje, vet dije se Allahu neve në mbi këshirë, në përtsjellë, në kontrolonë, është ajo që e mbron një të dhe të re nga keq përdorimi i rrjeteve sociale dhe rënja në humner. Nga pastaj turprimi publik dhe normalisht pastaj edhe vendimi për të bërë vetëvrasja për ta mbuluar turpin që e ke bën terr natën kur ke qenë vetë. Kjo është e para. E dyta, pa marrë parasysh çfarë gabimi ndodh me gjithë se na jemi shumë të, të vëmenshëm edhe shumë të vendosur, që harami du të minit larkë. Sa ma larkë, ma sigurët, momentin që ti afrohesh, edhe gabimi botë ma i letë për të ndodhë. Me gjithë atë të qka do që të ndodhë, nuk është zgjidhje vetë vrasja. Ky vendim që ti e merë, është edhe ma i rëndë, edhe ma i keqë, se gabimin e parë që e ke Po nga gavimi që ka vot do ta marrësh më mësimin. Edhe të vendosesh që mos ta përsërisësh atë dhe të tregosh të tjerëve për pasojat negative që i ka rjeti social. Ama jo të marrësh jetën tonë. Se kështu ja pamundson vetes për dhe korrigjimin dhe ofrimin e shërbimit të tjerëve nga përvoja jote që të mos bëjnë atë që ke boti, edhe normalisht e shkurton jetën tonë nuk e nuk jep mundësi vetes me bë vepra të mira pas për të shlyer ato të, të këqija dhe për ta ngritur pozitën tonë tek Zoti Dhul Xhelal. Dashëm na po nuk dashëm, kena me vdekje dhe te Zoti kena me shku, ama vetvrasja është mëkat i dyt, pas mëkatit parë që e ke bë. Edhe normalisht ai vetë ta rëndon vendin tan pozitën tan tek Allahu i Madhësh. Pas kësaj patjetër duhet të flasim edhe për zhvillimin e gjithë shoqërisë në aspektin moral, që të mos ofrohen modele degeneruese, gjithë kam përgjësi intelektualet që të flasin me studentet të tyre edhe të shkruin edhe dalin në emisione për të alamu rënjën dekandecen morale. Politikanët duke sidhë ligje që sankcionojnë programet degeneruese morale. Pastaj, gazetarët, pronart e medjave të mos e metojn asiloj emisionesh që kontribuin për dëgjërimet morale. Pas të gazetarët të mos ofrojn shembujt e këqij si modele, por të ofrojn shembujt e mirë. Po hoxhallarët duhet vazhdimisht të dalin kundër haramave, kundër rësisë që ka besimin në Zot, besimin në ringjallje, për vlerat morale dhe për kritikën ndaj dëgjërimeve morale që ndodhin në shoqëritë tona. Vazhdimisht pa u do i përsërisim këto të vërteta fetare dhe të rëndësishme për zhvillimin e gjdo njeri dhe gjdo kombi, dhe të temi gjallë, haram është zinaja, haram është alkoholi, haram është droga, haram është lakurisia, haram është ignoranca, haram është ushqimi me haram, vjedhja, plachkitja, kretë që këto harame, ngerën harame sot, dje sot edhe të nesërmën, Se janë burim i ketë këtë të shijave. Bijozi, komari, haram. Edhe ngelen haram. Ne themi pëse është haram? Se ti a ja shef shere në këtë botë. Po të a shef në familja jote. Po të a shef në edhe shëqëria. A ma e madhe është të a ja shef në vetës edhe ditën kër dalin para Allah o të gjallë, kër të denohësh me denimet dhemshme për këtë të arcyje. Se si këtë botë dhe veç vetës, po edhe familjes, po edhe shëqëris, po edhe njërzimin në përgjësi. Andaj të vetëdijsojmë rinin ton, mbylli rrjetet sociale që kanë nuk duhen. Mos um kon ato. Meru me shkollim, meru me zanat, meru me afsim personal, me zhvillim personal, edhe puno. Harxhe e kohën në punë të hajrit, punë të mira. Punë dunjoje dhe punë ahireti. Punë dunjoje që sjell ti të ardhurna të, të mjaftueshme për të pasur një jetë solide dhe për punë të ahiretit për me dhon kënaqësi shpirtënore dhe një loj garancije se pas zekes dhe kesh një jetë të lumtur dhe të begat në jetën pas zekes, në jetën e varit dhe në jetën e kheritit pasaj. Andaj, nuk ka mënyrë tjetër për ndalu u rinin nga ky përfundimi kesh përves se rikëthimit në besim në Allahun e madrishëm, në besim në ditë e rinjalljes, në adhurimet ditore si që është namazi dhe kujdesi për vlerat morale. Këtë format tjera kanë me dështu veç ne, hoxalarët, feja, gjamia, ka mundësi me dhoni kontribut të jasë zakonshëm në përmisimin e kësaj gjendje dhe në mbrojtjen e gjenatëve tjera nga këto përfundimet këqia që undodhin këtyre trive dhe trejave fatke këto ditë. Me pezmetim të madhë të zemrave tona, me mërzit të madhe për këto ndodhi, në lusim Allahun e madhëshen që të nëmbron nga këto shere dhe të shkatron të gjithë ata që i planifikojnë këto shere ndaj neshë dhe atyre që marrin pjesë të planën ndoshta janë pa vedi, Allahu i dhëzoft ato që janë me vedi, Allahu i shkatroft sepse pasojat janë afat gjate dhe janë katastrofale. Allahu na ruaj nga çdo e keqe. Zoti ju shpëlbet. Selamun alejkum Rahmatullahi wa Barakatuh.